Shkues të ndëruar, vime emision e radhës të inboxit debativ. Në këtë emision kemi zgjedhur një temë ndryshe nga ato që i kemi trajtuar deri tani. Nuk kemi temë politikën, kemi temë kuzhinën. Temë e këti emisioni do tjetë kuzhina shqiptare, respektivisht unifikimi i kuzhinës shqiptare. Bëhet fjalë për një iniciative cila daton si ide një vit e gjysëm, mirë po që arriti të jetësohet dhe të filloje rrugëtimin e saj, më 29 janar në restorantin La Perla në Graz të Austrisë. Ideator të unifikimit të kuzhinës shqiptare janë maestro i njohur i kuzhinës nga Gostivari, me prejardin nga Gostivari cili jeton dhe punon në Austri, Faruk Neziri, është maestro Sokol Prenga nga Shqipëria dhe Përparim Babalia nga Kosova. Sot kemi misafirë zotëri Faruk Nezirin, mirëse erdhët. Mirëse ju gjeta. Bashkë me ne është edhe Sokol Prenga, mirëse erdhët. Mirëse erdhët. Për shkak që objektive në emision nuk mundi të vijë zoti Përparim Babalia, mirë po me ne është edhe biznesmeni njohur Nagip Ibrahimi, i cili me gjitha mundësit e ti e ka përkrahur idem për unifikim të kuzhinës shqiptare. Mirë se erdhët të ti. Mirë se erdhët. Atëherë filloj me ju, zotri Neziri. Qka do të thotë unifikim i kuzhinës shqiptare? Cila është ideja kryesore e kësa iniciative? Së pari faleminderit për ftesën dhe sinqerisht na vjen mirë çdo herë që vjen këtu në Shkup, ju takoj edhe me të vërtet vjen mirë. Ja, pra ideja së bashku me miqtë e mi ishte ajo që vlerësohet, domethënë në lloj-lloj mënyrash, kuzhina tradicionale shqiptare në tërë botën. Fillojmë nga ajo që janë recetat origjinale, mirë po natyrisht, me thëme teknikat dhe ato që janë mundësi tona, ti revizitojmë, me thëmë, shdo ushqim që të prezentohet edhe në për restorantet nivelit lartë. Filoj si një ëndër, mirë po u realizua deri ati që unë bajt edhe nata e parë, darka e parë, me një sukses, sikur edhe pat edhe vetë se erdhët deri në Gratë, faleminderit, për ne kjo nuk ka qëmim, sinqerisht. Suksesi madhë, mirë po, natyrisht, duhet shikojmë edhe tërësin për para. Gjeu takova me Sokolin dhe Përparimin në Tiran, mes një misionin që patëm, edhe fiksuam datat e armes. Mendoj që parafërsisht për këtë vit u mbil, nga Austria, u thëmë për në Gjermani, dhe të bëhet për herë pare edhe në Shqipëri, edhe kështë në... Do thënë, interesi është i jashtë zakonshëm, e që në fillim të vitit janë caktuar terminet për tër vitin, ka interes, kush të regojnë interes, të regojnë biznesmenat, të regojnë Shqiptarët në Shqiprin, Macedonin, Kosovë, në diaspor? Në diaspor, ndë me thonë përgjësi Shqiptarët ku dhe që janë, ne kemi afruar ato mundësi tona, ndë me thonë në aspektin profesional, edhe gjithat mundin që hapim personalisht loj-loj aspekte, po duha të thamë që me të vërtet nuk e pritëshim të mbilim mas një muaj dhe me thonë agendën për këtë vit. E tash duhet shikojmë për vitin e ashëm. Kjo do në thotë se interes ka. Duhet vlerësohet, valorizohet kuzhina jonë, sepse nuk duhet të harojmë se, si kur ju kom thonë, shpesher është kultura ma e vjetër në botë. Ne egzistojmë, ne mundemi, edhe duhet të apim atë kontributin tonë. Në rrasë ne shpresojmë se vjen, nuk vjen, pa mos punu, pa mos mu munduar, pa angazhim nuk vjen asë gjë. Kjo iniciativë lindi nga të trene, neve, mirë po nuk do në to se duhet të thëmë vetë. Duhet në bashkan gjitën sa më tepër. Në darë, në fakt, nga tre u bon 5. Patëm në seri në zbashku me vlajnë e ti, cili dhe një kontribut shumë të madhë, punës, të mundit tyre. Në Sërgashi, ashtune, një profesionisht shumë një nivellit lartë, edhe me thëna u bon 5. Në asë është pësion të bojmë 10, 20, 100. Kush është interesuar, është i mirë se ardhur.
Sokol, pse nuk është unifikuar kuzhina shqiptare deri tani dhe çka sjell në fakt unifikimi, sjell specialitete të reja, sjell ridizajnim të specialiteteve të vjetra apo së pari, nëse do ta fillojmë duke thjesht e konceptuar fjalën, domethënë, thjesht është ideja fillestare që të gjithë profesionistët e fushës dhe jo vetëm, sepse në fillim çdo kuzhinë në botë bazohet në shtëpi. Domethënë që atje dalin rrënjët e çdo kuzhine botërore. Por në aspektin profesional, nëse të gjitha profesionistët do të krijojnë një lidhje midis tyre, nuk është shumë e rëndësishme se në emrin e kujt. Në rastin tonë ne morëm mundimin dhe iniciativën për ta bërë këtë, për të bashkuar të gjithë. Qoftë edhe idet, se bashkim nuk do të thotë thjesht fizikisht takohen 3, 4, 5 vet. Bashkohen idet, japim mendime, i rrahim ato dhe nxjerrim më të mirën. Që do të thotë që krahas gjithsa historie që ka ky popull, ka dhe një histori tjetër që është historia kulinare. Pra, kjo duhet bërë me dije. Sepse ne zgjodhëm që t'ja tregojmë Europës, sepse ne në veten tonë e dim kush jemi. E dim kush jemi, mbase e dim veç e veç njëri tjetrin, por ideja e bashkimit të kësaj në këtë emër, dhe më thënë, shije shqiptare, ne nuk lëm kufi midis trevave shqiptare, se dhe nëse do studiojmë logon në cilën neve kemi vendosur, ku është baza, është kapelja e Shevit dhe ngjyrat e simbolit kombëtar, janë 5 rrath të cilët përfaqësojnë të 5 trevat shqiptare. Që do të thotë, ne në bashkëpunim me njëri tjetrin nxjerrim në dritë edhe ato shije, edhe ato mënyra gatimit të gjithë trevave shqiptare, të cilat për shkaqe historike që neve i dim shumë mirë mund të jenë të fshehura brenda vendit tyre. Dhe më pas ne e morëm përsipër që ti nxjerrim këto ku janë dhe ti çojmë në Europë. Për t'i treguar Europës se këta njerëz, përveç se janë populli më i lashtë në Europë, kanë edhe një kulturë po aq lashtë të ushqimit. Dhe kemi marrë përsipër edhe një punë që është shumë më e madhe se sa nxjerrja e recetave, sepse do t'i kthejmë këto receta në një formë të cilat shërbehen në restorante, siç e tha Faruku, qoftë edhe në niveli të lartë. Pra, bashkim do të thotë një mirë funksionim i të gjithëve bashkë. Gjithse kush në mënyrën e vetë më të mirë. Zëtërnëgjë, ju në fakt bashkimi i kuzhinës shqiptare filloi në restorantin La Perla, cilin e menaxhoni ju bashkë me zotrinë Zirin. Ju si biznesmen, pse ju bashkangjitet kësaj iniciative? Është një pyetje interesi material apo bëhet fjalë për diçka tjetër? Jo, për një asnjë aspekt nuk është interesi material, por është një kënaqësi e madhe për mua si shqiptare dhe për çdo shqiptar. Që edhe ne të tregojmë se edhe ne jemi një popull më i vjetër në Evropë, si e tha zotëri Sokoli. Edhe të tregojmë se edhe ne kemi një kulturë shumë më të mirë se sa na dinë njerëzit, edhe na shesën njerëzit tjerë në Evropë. Do më tha, nuk kemi sa duhet promovuar edhe pse kemi vlerë. Jo, tëri tash nuk në ka thonë kërkushi se jemi dikushi, por në ka thonë të kundër se jemi më të këqit edhe më të problemit e me ato edhe ne. Me këtë mu më erdhi një kënaqësi shumë e madhe, edhe prej ditën që u taku me Farukun, e ma shpjehoj këtë ide, thash, unë për çdo gjë do të rjuri mas, deri kur keni mundësi. Në basë kjo është dhe për fajnë tonë, që ne nuk e kemi tregu deri tash Europës, kush jemi në ushqim. Fakt. Në basë nuk është fajnë Europës në këtë pikë, në basë është fajnë jonë, që s'kemi arrit të mlidhemi dhe t'i tregojmë kësaj Europë që ne ham në këtë formë. Po, edhe se shpeshherë është bënë në mënyrë individuale dhe këtën të nënvizujmë se është e rëndësishme. Drejten, kjo është e rëndësishme. Mirë, po një unifikim. Nuk e ka forma individuale, me gjithat nuk e ka peshën kur bëhet ashtu në mënyrë të organizuar. Se që t'jemi të sinqert nga Shqipëria, me sa unë kam djeni, shumë shefa kuzhinën për vite me radhë, kanë qënë në Europë, dikush një aktivitet, dikush në një tjetër. Disa herë, si individ, disa herë 2-3 vetë ose ekipe, po ajo që ne menduam se do të ishte më e mirë, ishte që sot e tutje të gjithë shefat të vim të të bashkojmë në një çadër të vetë, pra që të nese pas nese të njifet dhe si nismë e të gjithëve, pra një lëvizje gjithë përfshirëse.
Dhe në momentin që kemi një lëvizje gjithëpërfshirëse dhe informacioni pasaj është më i lehtë për t'u marrë, si nga gjithë trevat shqiptare ashtu edhe nga Europa, sepse përqendrohet informacioni në një çadër të vetme dhe pasaj shpërndahet në formën më të fuqishme. Faruk, deri në jetësimin e kësaj ideje ju me siguri se keni bë hulumtime, keni kërkuar në rajone ndryshme ku jetojnë shqiptarët specialitete, karakteristike për ato rajone. A mundeni pas kësaj kohe të bëni një vlerësim objektiv, jo si shqiptar, po vlerësim objektiv profesional, si qëndron kuzhina shqiptare kashi kuzhinave tjera evropiane, a ka kapacitet, a ka receta, specialitete me cilat mund të përballet me konkurencën e kuzhinave shqiptare? Receta ka plot. Po mendoj sepse kuzhinave evropiane. Receta ka plot. Mirë po, në shpesh herë, sinqerisht e thëmë, une kam perceptuar një konfuzion shumë madhë, si në Kosovë, Macedoni, edhe në Shqipëri. Shpesh herë recetat, okej, dhe me thonë, propozonë ato që janë vendet pak matë më shefura, po shpesh herë futit, me thonë, një loj kuzhine e cili nuk në reprezenton neve. Shpagetet nuk në reprezentojnë neve, ose marim ushqime tjera. Marim mishin e pulës, e importojmë nga Kina, e pashtë të ngostivar, mos e që më tepër, deri sa ne mund t'i shfrytëzojmë pulat tona, që janë shnoshme, ose pije, në tokën, shikojmë pologun e gostivarit, është i vdekur, është komplet bio, nuk përpunohet, kjo është një problem. Në nën tjetër, atë recetët që i kemi ne, me atë recetët ne nuk mund balafaqohemi asnjë. Pse? Se në nivelin teknik, prezentimit, edhe gjithë se kuzhina është shkencë, francest, spanjolt, italian, ato kanë hecë shumë para, kanë një kulturë që me të vërtet shkel gjithë tjerit. Mirë për nuk do në thotë se edhe ne me atë që jemi taftë, me ato receta tradicionale, të rivizitojmë, të ridizajnojmë, me thonë nga filimi, duke originalitetin, me thonë që mos bënë manipulimet e ingredientve që ka, prezentohet, si kur e patë edhe ju në restorani La Perla, komplet me një stil tjetër. Atëherë mundet ne thujmë, okej, tash shikojmë ku gjindemi. E dita, vlerësojnë lëndët e para, si kur i vlerësoj Sokoli, gjithashtu përparimi, une përmbajta që është e pologu, gostivarit, fshatit që granë, me thonë, kemi lëndë para, me dhe ta shumë interesante, duhet pa tjetër ato të promovohen. Për ti promovuar ato, kërkon punë, kërkon mund. Ne dhe të mundohemi, me thonë, në gjdo aspekt, profesional edhe me gjitha tjerë që të tregojmë Evropës, botës, se ka diçka edhe të ne. Shumë të vlerëshme. Në fakt, në sonë të kemi një dark në fshatin Qegran, organizova me Nagipin mënirë që t'jenë prezente edhe gjithë mediat, po të shofin si vërtok edhe gjitha jo pjesa ka një trof shumë të shishme. Atë trof, dhe me thonë, e prezentua ma tje mënirë komplet ndryshe, mi po trof të është originale. Është të ti vendit, kemi dullite e malit thatë, ma atë e bëm timosjen e peshkut e mishit thatë, edhe shumë pika tjerë. Sonte, dhe të reprezentojmë në tavolin, dhe me thonë, lëj recetat që i ka fshati që granë në fushën e vete. Nuk kemi nevoj për shpageta, për pizza. I shijojmë bashkë. Për mua është një botë e re për ti kërkuar, dhe me thonë, këta recetat që i kanë bërë nënat plak edhe gjithashtu, po faleminderit Sokolit për parimin se këto janë matë pregaditur për të gjënë, ja? Jam duke mësuar shumë gjënë interesante, po e apë edhe unë kontributin tim, me thonë, nivelën internacional, që të vlerësohen ato. Duhet vlerësohen. Pasaj mos harrojm që në gjithë botën, qoftë edhe në Itali, në Francë dhe në Spanjë, ndryshe kanë gatuar nënat në përshpia, pra si që thash fillim ku është baza kuzhinës, por ama në nivel tjetër, e quan shefat e kuzhinës. Pra ishin ata që e morën atë kuzhinë tradicionale, nga shpia, nga tradita, nga fshatrat apo ku e diun, dhe e sollën në atë nivel thjesht duke vënë njohuritë e tyre në punë, duke e ridizenjuar këtë kuzhinë, duke e sjellë në një nivel tjetër. Sepse për hir të vërtetës, edhe sot po të shkosh edhe në Francë, nëpër fshatra dhe në Itali vazhdon gjen mënyrë tradicionale të ngërin si që kemi dhe ne. Ajo që ne po dumë të theksojmë më tepër është që këta sheva kuzhine në mbar trevat shqiptare duhet të nxjerrin traditën ku është që ta sillin në nivel restoranti. Pra fshatin gjelet fshat, restoranti është restoranti.
Sokol, sa njofin shqiptarët kuzhinën e tyre? Kuzhinën shqiptare. Duhet pajtojmë se nuk është shumë e njohur jashtë trevave tona, mirë po, sa e njohim ne këto? Unë, me thëmë të vërtetën, kam disa vjetë që po e bredh Shqipërinë, dhe me thëmë gjitha viset shqiptare, dhe shqiptare dhe njohin shumë mirë, guzhinë e vetë. E njohin shumë mirë sepse është ajo guzhinë që i ka rritë. Dhe ti sa më shumë që kalonë, Shqipëria ka një gjë karakteristike, ka disa element të përbashkët që i gjenë në gjitha, por në distanca shumë të vogla, midis njëra tjetërës, ka ca veçanti që janë të habitshme, të mënyrës përpunimit edhe të lëndës parë të produktit kryesor. Prandaj dhe si që ta Faruku, ne kemi vëmendjen tek produkti kryesor, dhe në produkti tipik. Duke i vënë gishtin produktit tipik, nxisim që ky produkt të dali në sipërfaqe. Në momentin që produkti dalin në sipërfaqe, do ta kërkoj kushdo. Apo ja, nëse unë do të shkruaj në restorantin tim, në menun time që ky mish është marrë në filan ferm, apo është marrë në filan zonë, njerëzit që do të hanë interesohen pasaj për mishin asaj ferme. Unë njëkohësisht i kam bërë mirë vetes time, i kam bërë mirë edhe fermerit. Pra, nuk importoj, po ble mishin tim. Qartë. Kështu që këta njerëz e njohin shumë mirë kuzhinën e tyre. Thjesht, unë duhet ta pranoj, sepse nuk kam frikë nga të vërtetat, ne vazhdim të kemi akoma, kemi ende ndjenjën e inferioritetit, sikur atë që kemi, nuk e kemi aq të mirë. Por, kur europianët vinë në viset tona, dalin të mahnitur nga shija e lëndës parë, pra, në shija e produktit. Dhe me thënë, nuk mungon kualiteti produktit. Janë pyetje komplekse. Thjesht ne ndjejmë sikur Europa është, dakord, Europa është lartë, por nuk është rastësish, është me punë. Pra nuk na kushton asgjë, punojmë. Zotën Agep, ju si biznesmen thatë se pas një më dyshje keni pranuar të përkrahni këtë iniciativë. Sa ekziston përkrahje institucionale, sa ekziston interes prej institucioneve në Kosovë, Shqipëri, Maqedoni për të përkrahë këtë iniciativë dhe sa është e nevojshme ajo përkrahje? Iniciativa është shumë e nevojshme për përkrahjen, dhe me thonë, filloj knatësia jonë me madhe ishte vehimja edhe Farukut që ndodhi në restorantin tonë, në Gratë, të Austrisë, në La Perla. Knatësia e ditë është që do të ndodhje sonde në fshatin tonë në Qekran, ajo është pasuria me madhe për ne, emocionit më të mdoja. Për intereset e popullit shqiptar, Kosovë, Maqedoni, Shqipëri, edhe të institucioneve, është shumë i madh se e pam se atë natë që u maj në mënyrë direkte në Teleklan, hapja e parë, shumë shpejt mori Faruku, shumë SMS-a për shumë biznismenëve në Gostivar, në Tibër, në Struk, në Shqipëri, në Tiranë, që i patëm do takime, dhe janë intereset shumë të mëdhaja, por shpresojmë që do t'jenë edhe më të mëdhaje edhe kur mos more fund. Faruk, ta trajtojmë nga një prizmë tjetër këtë temë. Çfarë përfitime do të kenë shqiptarët nga promovimi i shijes shqiptare? Është përfitim vetëm i kuzhinjerëve, i mjeshtërve të kuzhinës, apo... Jo, është më gjerë. Përfitimi është shumë më gjerë, natyrisht fillon nga që cekëm ne parës, nga lëndët e para, që i punojnë, dhe me thonë, ato gjishit tonë, në përfshatra, në përështu, njëherë që esportohet kjo, me thonë, e ceku parës Sokoli, merë një volum tjetër, njërëzit interesohen, okej, okay, ne dhe ta përfshemull, bisedon të parës, ishe edhe ti prezent, në lidhje me safranin në Shqipëri, që unë nuk e disha, po unë kam sill një recetë ekskluzive në Itali në lidhje me zafranin. Mi po, pse mos e shfitzojmë tash zafranin në menun tonë? E kam me të vërtet ide që nënvizohet emri ati që produktorit. Ai do të ketë interes, ai tjetë do të ketë, shdo kushi do të ketë interesin e vetë. Mirë po, ka diçka në lidhje me të që dua ta them, gjitha këta që kanë interes, duhet edhe të bëjnë hapin e tyre. Okej, ma sjell një qik zafran, ta provojmë, ta eksperimentojmë, të shofim, pastaj bëhet
reciprok e jo, dhe me thamë, bashkëpunimi. Deri sot, gjitha levizje që kemi bërë në E3, kanë qenë vetëm ekskluzivisht nga mënira e investimit personal. Nga shumë, imagino, një vit e gjithë, dhe me thamë, levizja... Më të për rezultat entuziasmi se sa... Levizja është shumë e madhe, edhe kërkon natyrisht kohën e vete, mundin e vetë, mundin financiar. Organizime. Natyrisht, ne deri sot, dhe me thamë, imi sjellë gjithmonë mënirë private, se i kemi bënë e tre. Po koha është shumë më pyetje, sepse ne nuk kemi kohë, shikut edhe ju, në Austri, unë personalisht jam punë 8 metarë, 6 metarë në ditë. Mirë po me gjitha këta, si kur Sokoli për parimi, kanë angazhimet, kërë lëviz vazhdimisht në për Evropë, me gjitha këta që nuk kemi mundësi, dhe me thonë, ne kemi gjithë kohën, dedikojmë poplit tonë, dhe me thonë, një diçka shumë e veçantë, që është shia shqiptare. Në aspektin financiar, se gjitha ato levizjet me makinë shko këneja të, dhe me thonë, kemi bërë privat, që edhe ki sot ka erdhë, dhe thonë, nga Tirana, mënirë private, nuk në ka përmbajt dhe risot as kushi, mirë po, do t'ishtë mirë, dhe me thonë, që të avmen, kemi momentalisht disponsor shumë të fuqishët nivelin botëror, mirë po nuk kemi dhënë, dhe me thonë, jemi në biseda, mirë po sa ma shumë që t'jenë, ato promovën lëndët e para tire, në përmjet fuqisë shia shqiptare, edhe këshumë rënda kosë, dhe me thonë, kemi një loj energjie financiare për t'i përmbajt edhe më taj për këta, taj cim për para, a kupton, se nuk mund me për 100 vjetë vazhdem t'i gjerim leket nga gjepa tona privat. Po me një përkrahje më të fuqishme me siguria dhe nivelli organizimit dhe i promovimit do t'jetë më i mirë. Besoj, por ajo qka vërtet do të përfitojnë shpresoj unë shqiptarët, fillimisht është njohja e kësaj kuzhine. Për këtë arsye ne kemi si qëllim që në momenti që do të kemi 35 ose 36 recetat e parë të përpunuara, do të dalim me një libër. Përmbledhje. Do të dalim me një libër përmbledhje i cili do të jetë si thosh goditja e parë publike masive, sepse për hir të vërtetës ne për momentin bashkëpunojmë vetëm me biznese shqiptare. Këtë e kemi si kusht, që atje ku shkojmë në për Europë, që bisedojmë për drek apo darga të tila dhe shije shqiptare, duhet jenë patit e shqiptare. Që në qëllimi ju në është të ndimojmë njëri tjetërin. Pra nuk shkojmë në për objekte ose në për restorante cilat kanë administrim të huaj. Nuk është qështje nacionalizmi, është qështje thjesht, dhe më thënë nuk është qështje racizmi dhe nacionalizmi, duhet të ndimojmë shqiptare, konceptin të cilat duhet të përkrahin kuzhinën e tyre. Se një nga arsyet e tjera është një nga planet tona në të ardhme, kur t'jemi shumë. Se si që tha Faruku, deri tani jemi pak, dhe koha fizike nuk mjafton për të mbaru edhe bizneset tona, por edhe këtë punë. Në momentin që do t'jemi shumë, një nga planet tona është që nuk do të thotë që ne do gatujmë vetëm në kuzhinë të tipit të moderuar, por mund të ketë shumë shqiptarë në për Europë, cilët kanë restorante jo të një niveli shumë të lartë, niveleve të një kuzhina, po kanë të një niveli mesatar, ose qoftë edhe popullor, që të duan të trajtojnë kuzhinën shqiptare, jo në të nivel që po mundohemi në të trajtojnë, por në një nivel normal. Kështu që ne, kur të jemi shumë, do të kemi mundësinë që të bijem kontakt me këta, dhe shefa kuzhinët ndryshëm nga viset shqiptare, të shkojnë atje, të punojnë me ta, që pse jo, edhe ata mos kenë në menu dhe tyre, elementet kuzhinës shqiptare, recetat ndryshme, 4, 5, kushtë di sërsa. A keni ndonjë program, ndonjë plan, në fakt, se si do t'ja prezentoni shijen shqiptare kuzhinjerve të huaj, jo shqiptarë? Në siguria dhe ajo është e rëndësishme si hapje ardhshëm për promovim. Në nivel institucional, le ta themi kështu, domethënë në nivel zyrtar, shije shqiptare për momentin nuk ka bashkëpunime me shefat huaj kuzhine. Unë realisht dua ta përmend, është një miku im, është një shef kuzhine nga Danimarka. Ai po që
të na krijojë disa kontakte për të bërë disa workshope, le të themi, në vendet nordike, ku ideja ishte ime për të bërë një unë e quajtë Mystery Box Albania. Pra produktet tipike të trevave shqiptare, çka ne prodhojmë, pra dalim edhe një herë tek pjesa që është shumë e rëndësishme të promovojmë produktin shqiptar. Pastaj të përkthyer në kuzhinë. Dhe do të po më mundson tre workshop në vendet nordike me bashkëpunim ekskluzivisht me shefa kuzhinë, pra jo me shefa kuzhinë pranë gazetarëve. Që do të thotë, ideja është në unë dhe shefa të tjerë nisemi nga Shqipëria me këtë Mystery Box dhe asi nuk e di se çfarë ka brenda asaj, me pranë të shefave të tjerë në një kuzhinë që do të përzihet me ata. Ne e hapim dhe fillojmë flasim për ato produkte dhe mënyrat se si ne i gatuajmë në Shqipëri. Në çfarë mënyre i gatuajmë? Më pas, dita e dytë e workshopit është se si ata do t'i përshtasin këto produkte shqiptare në mënyrën që ata duan vetë. Zotë Nage, promovimin që ishte në Gratë, fillimin e promovimit shijes shqiptare, po të shumë biznesmen, shumë shqiptarë cilët kanë restorantet e tyre, kanë hotelet e tyre. Sa janë të kyçur shqiptarët në këtë në sektorin ushqimor në Evropë dhe sa mund të shfrytëzohet prezenca e tyre në këtë sektor për promovimin e shijes shqiptare? Po, si e patë edhe ju vetë ishi prezent atje, dhe më thonë interesat e biznesmenve, gastronomëve shqiptarë ishin shumë të mëdhaja, edhe ishin shumë të knaqut, edhe shumë herë na viseduan se nuk e këshim prit në atë nivel të prezentohet kuzhina shqiptare, aq bukur, edhe aq moderne, aq shihet mirë, edhe metën krejt pa koment. Ka kapacitet, ka rjet të restoranteve që menaxhohen nga shqiptarët, rjet mjaftueshëm në Evropë, ku mund të promovohet shija shqiptare? Si jo, dhe me thonë, në Gratë ka shumë shqiptarë që u thjetin restorane shumë të mira, jo të nivellit shumë të nalt edhe jo të shumë poshtë, por edhe si mjaftuam në Londër ka shumë, në Gjermani ka shumë, dhe me thonë, Europa është plot me shqiptarë, Zvicra, edhe që janë restorane top nivellit nalta, që krejt bota i njef, edhe nuk du t'ishte asë njerë keqët edhe kjo kuzhinë që e patë në Gratë që u buë prej tre shefave më të mirë. Ishte shumë fantastike dhe nuk kishte shumë dalim prej kuzhinës franceze, italiane, e Spanjës, e të Evropës. Edhe në fakt ne, atë personat që erdhen atë natë, njërin nga tyre që kanë majnë një hotel, luksos, me thonë u bashkan gjitë. Edhe fiksuam datën, 15 nëntor, 8 orë, 15 nëntor, me thonë të majtë të hoteli ati. Sikur edhe me Leonorën, mirë po kemi mbetëm pak në stand-by, është data në Londër, me thonë është data që duhet të shikuam pak për, natyrisht edhe të kanë angazhimet e vetë në ekimi tonët, po nuk u paracit, dhe me thonë kjo në Londër, kemi një qeter, dhe me thonë që zavendëson vendin, edhe këshu që agenda, dhe me thonë bilet. Dua them që interesim patën, edhe jam i bindur në tashmin, ku do të majnë to, dhe me thonë, levizje tonë, do të ketë, me siguri, se ne i thirim edhe apostafat, dhe me thonë, që kanë interesim për të majnë diçka edhe në për hotelet e tire, në për lokalet e tire. Po, sfida e çdo kuzhine moderne është, sa është ajo e shëndetshme. Dhe me thonë, sa një kuzhinë mund të jetë praktike, pragmatike, jo vetëm elitare, po e përditshme, njëkohësisht edhe e shëndetshme. Ka kuzhina shqiptare predispozita trajtohet të llogaritet si kuzhinë e shëndetshme? Absolutisht po. Jo s'diskutohet. Pastaj, them, natyrisht, ne bisedojmë, me thonë, gjithmonë përsa më prek mu, ku prezentuan ato ushqimet nivelit lartë, me thonë, janë pak ma komplekse, janë mrenda kohës, dhe me thonë, gjithmonë kemi prezentuar me një ekuilibër jashtëzakonshëm, ku duhet pa tjetër të jetë e shëndetshme, e shnosh, se një kuzhinë jo e shnosh, dhe me thonë, automatikisht në sjellë neve, dhe me thonë, dëme të cilat nuk janë në regullë. Për shnosh duhet jetë në gjithë aspektet,
edhe shnosh duhet të jetë nga prezentimi, shnosh duhet të jetë, domethënë, edhe nga digeribiliteti, shnosh duhet të jetë nga shumë lloj aspektesh. Ne kemi lënë para se shembull nuk mund t'i ham në start para një takimi apo diçka, pse se domethënë lënë një shije negative ose një ushqim shembull nuk është i propozuar me një orar shumë vonë, sepse pastaj do shkosh në gjumë. Nuk bën gjumë rahat sepse nuk je ushqyer mirë edhe në mënyrë regulare. Ka shumë arsye, dua të them. Sokol. Unë mendoj se neve kemi ende kuzhinën të shëndetshme, por për të vazhduar idenë e Farugut, për të përzgjedhur ushqimin e duhur në momentin e duhur, kjo është pastaj detyrë e këtyre shefave të kuzhinës që në bashkëpunim me njëri tjetër duhet të krijojnë një sistem kuzhine, dhe pra ne të gjithë këtë kuzhinë që kemi duhet ta ndajmë. Pra kuzhinë e drekës, kuzhinë e aperitivit, kuzhinë e darkës, kuzhinë e festave. Sepse mos harrojmë se edhe ne kemi shumë të këndshme në kuzhinë edhe në për festa. Kemi pak shumë bollik, këtë e dim gjithë, por kuzhina është e mirë. Dhe një nga pikat kryesore, të cilat shefat e kuzhinës, se sot në botë, shefat e kuzhinës janë një motor shumë i fuqishëm që kulturor dhe ekonomik. Mos harrojmë këtë. Një shef kuzhine me aftësitë e tij dhe me mënyrën e tij të marketingut dhe të punës mund të ngrejë një fermer nga një nivel i ulët përdhimi në një nivel të lartë. Pra, janë këta shefa kuzhine që duhet të kenë një bashkëpunim shumë më të afërt me fermerët për të kërkuar se si e duan ata prodhimin. Dhe në momentin që bashkëpunimi është shumë i frytshëm, rritet shitja e prodhimeve të fermerit, nuk bëhen manipulime të prodhimeve, sepse një fermer nuk ka interes të manipuloj prodhimin nëse ai e ka të shikur të gjithën. Pra, për hir të vërtetës, në Shqipëri ka ca lëvizje të tilla që kanë disa vjet që kanë nisur, ku janë përcaktuar disa ferma, disa produkte tipike, dhe është një shoqatë në Shqipëri e cila i detyron në thojza shefat e kuzhinës ta blen prodhimin direkt tek fermeri, dhe njëkohësisht ajo që unë përmenda më parë, ta shkruajnë në menu se nga është origjina e këtij prodhimi. Pra në ditën e kohë dhe ja shesin prodhimin atij fermeri, arrin të gatuajnë shumë mirë, por i kanë bërë një farë mënyrë një marketing asaj ferme për atë cilësi prodhimi që ka. Në fakt më rambi se dëshim lidhe me gjatin e sharit, është diçka që me të vërtet është gjina që mos eksportohet jashtë, se është një lëndë e parë, mua personalisht më lem pa koment, çdo herë që e provoj. Ideja në fakt, si edhe jo ta manipulojmë, po si t'japim formën e prezentimit jashtë. A kupse, të nuk mund të shtjesht marrë gjathin e nxjerim nga foltrora edhe e prezentojmë tavolinë. Okej, okay, edhe jo është një lloj mënyre, mirë po, nga se ne duam, nevojitet mënyrë më originale, duam ti afrojmë lëndët e para, nga Kosova, Macedonia, Shqipëria, Qamëria, Malinezi, duhet më dhe bashkëpunojmë me lëndët e para. Duhet të marrim gjathin nga shari, mund të marrim peshkun nga deti, mund të marrim fasulet e gjakovës, si kur ashtu me radhë. Edhe këshu të formohet një recet, duke dhënë, me thënë, një rëndësi shumë të madhe lëndëve para. Po, për fund të tja ime, do të ishte, cilat janë sekretet e kuzhinës shqiptare që i keni zbuluar? Dihet se ka pasur lloj-lloj ndikime prej kuzhinave ndryshme. A keni arritur të zbuloni originalitetin e kuzhinës shqiptare gjatë kësaj kohe që po merreni me këtë projekt, me shijen shqiptare? Po, për hir të vërtetës, Shqipëria ka qenë gjithmonë në mes gjithçkaje. Do të thonë jemi në një pozicion gjeografik që nuk shpëtojmë dot. Gjithë perandorit janë kryzuar në Shqipëri. Siç kanë lënë edhe kanë marrë prej nesh. Sot është shumë e vështirë, jo dhe aq, që ne të përcaktojmë që kjo është ta kam dhënë unë apo ma ke dhënë ti. Sepse historia është shumë e vështirë në kohë. Por ir të vërtetë, Shqipëria ka një pjesë të kuzhinës e ka autoktone, pra që janë të tyre dhe nuk lëvizin as i vend, por ka edhe një pjesë shumë të madhe e cila le të themi për shkak të shkëmbimeve kulturore, njerëzore etj. Është një kuzhinë që klasifikohet ballkanike, kuzhinë shqiptare,
rajonale, sepse përmbledh gjithë rajonin, po kemi edhe tendenca dhe gjurmë që na kalon kuzhina otomane. Është shumë e rëndësishme kjo, sepse kuzhina otomane ka pas një nivel më të lartë se sa kuzhina turke. Duke qenë se në kuzhina otomane kishte edhe njerëz ose persona të cilët vinin nga Europa dhe gatuanin, siç kishim edhe ne, siç kemi pas dhe ne që kemi pas ministra apo kemi pas në qeverinë otomane etj etj. Por në kuzhinën tonë autoktone ka vërtet sekrete shumë të bukura, shumë të këndshme të mënyrës gatimit. Dhe kjo gjendet vetëm duke lëvizur. Kjo është një nga këshillat që unë, nëse do ma pranojnë shefat ndryshëm shqiptarë, që nuk e gjejmë të duke ndejtë në qytet. Nuk e gjejmë të duke lexu gazetën. E gjejmë vetëm duke marrë çantën krah, është jashtë qytetit. Duke shkuar edhe në ato fshatra aq të vegjël, unë kam mbretë Shqipërinë shumë kohë fundit edhe për shkak të punës time. Po atje ku ty nuk ta merr mendje, gjen disa receta, gjen disa mënyra gatimi që habitesh. Dhe ne kemi një karakteristikë shumë të madhe si kuzhinë që gatujmë me pak përbërës. Pra një recetë nuk ka shumë përbërës, ka pak. Kjo mbase ka ardhur nga natyra që kemi pas një popull që nuk ka qenë asnjëherë shumë i pasur etj etj. Dhe për këtë arsyesh kanë shfrytzuar dhe atë që kanë pas rreth e qark vendit banimit. Unë shtoj diçka atë në lidhje me këtë bisedën. Do të jam shumë kurioztar sonte çka do të ndodhe në tavolinën në fshatin Qegran, cilat janë sekretet e tyre dhe recetat që do të prezantohen tipike lokale. Jam shumë kurioztar. Okay, Faruk Sokol Nagib, faleminderit që ishit mysafir në këtë emision. Shikues të nderuar, këtë javë bën një shkëputje nga temat politike, mirë po kthehemi shpejt me temat që na preokupojnë javën e ardhshme.